Në kuadër të bashkëpunimit dhe projekteve të përbashkëta ndërkufitare mes komunës së Gjilanit dhe asaj të Kumanovës, kryetari i kësaj komune, Maksim Dimitrievski dhe bashkëpunëtorët e tij kanë qëndruar edhe sot në Gjilan. Delegacioni nga Maqedonia dhe kryetari i komunës së Gjilanit Lutfi Aziri, e përfaqësues institucional, kanë vizituar disa nga institucionet publike në Gjilan. Ndalesa e parë ishte kampusi i shkollave të mesme dhe gjimnazi natyror Gjavet Ameti. Mysafirët u njohën me hapësirat e këtij kampusi, funksionalizimin e tij dhe të shkollave të mesme të komunës së Gjilanit, tashmë nën ombrellën e përbashkët të kampusit. Para nxënësve të gjimnazit natyror, kryetari i Kumanovës pati disa fjalë motivuese e inkurajuese për ta. Ne kemi projekte të përbashkëta si dy komuna dhe ideja jonë është ju përfshijme dhe juve në to, si të ri të dyja vendeve dhe kështu të krijojmë një lidhje të fortë bashkëpunimi në të gjitha fushat. Jam shumë i lumtur të ju takoj juve. Jeni shumë të mirë dhe shumë të organizuar. Faleminderit juve për pritjen, mësimdhënësve dhe stafit. Ju duhet të vazhdoni në këtë rrymë të përkushtimit dhe angazhimit për të realizuar qëllimet e juaja. Këtu kryetari i Kumanovës Maksim Dimitrievski nga drejtori i shkollës mori edhe një dhurat. Delegacioni nga Maqedonia, i cili po përcillej vazhdimisht nga kryetari Haziri, policia e Kosovës dhe një transport personal, vazhduan vizitën për në Kopshtin e Fëmijëve, Ardhmëria 2 në Dardani. Këtu fëmijët ishin organizuar me një pritje të veçantë, të përgatitur në detaje, me veshje, muzikë e performancë. Kryetari Lutfi Aziri dhe mysafirët nga Kumanova vazhduan për në shkollën fillore të fshatit Ponesh, aty ku mësojnë zënës shqiptare dhe të komuniteteve. Edhe këtu, kryetari i Kumanovës Dimitrievski uroi nxënësit dhe stafin për punë të vazhdueshme, ndërsa u njoh me nxënësit shkollën dhe mbarvajtjen e mësimit atje. E vizitën e vazhduan edhe në dy institucione të rëndësishme kulturore e arsimore të Gjilanit, në Muzeun e Qytetit dhe Bibliotekën Regionale. Në Muzeun e Qytetit, vizitorët nga Maqedonia u njohën me eksponatet e këtij institucioni, ku ishin ekspozuar veshje, mjetet të punës dhe eksponate të shumta nga trashëgëmia kulturore shqiptare të ruajtura brez pas brezi. Në fund, delegacionin nga Kumanova me kryetarin e kësaj komune Maksim Dimitrievski dhe kryetarin e Gjilanit Lutfi Aziri e bashkëpunëtorët vizituan edhe bibliotekën regionale Fanoli në Gjilan. Nxënës e studentë të shumtë kishin mbushur sallat e leximit, teksa mysafirët po i vizitonin të gjitha hapësirat e objektin e bibliotekës. Në këtë rast, kryetari i komunës së Gjilanit, Lutfi Aziri, tha se do të vazhdojnë aktivitetet e tjera në kuadër të ngritjes së partneritetit me komunën e Kumanovës. Edhe pse programi jonë është i parapam në dy segmente, segmentin e bashkëpunimit ndërkufitar për prodhime bujqësore dhe modernizimin e tregut Gjelbërt, edhe programi i dytë është për trashëgimin kulturore dhe mbështetjen e grave për punë artizanale dhe punë e me i pavarësu në realizimin e objektive të tyre. Këto dy programe ne do të fillojmë bashkarisht me mbështetje të Komisionit Evropian dhe të buxheteve të komunale, ndërsa do të vazhdojmë me ndërtu partneritetin e plot, që përfshin këthimin e vizitës shumë shpejt atje, po mbi gjitha implementimin e programeve tona, në mënyrë që komunitetet pa dallim mes Maqedonëve, Sërbëve, Shqiptarëve, Turqëve dhe të tjerëve që jetojnë në mbrana komunave tona të jetë sa më integruar dhe sa ma përmbajtësuar. Kurse kryetari i komunës së Kumanovës, Maksim Dimitrievski, tha se fal këtyre projekteve, partneriteti mes Gjilanit e Kumanovës është shembull edhe për komunat të tjera, gjersa tha se është i impresionuar me atë që pa në Gjilan. Ishte kënaqësi dhe nderë të jem mysafiri komunës së Gjilanit. I përcolla përshëndetjet e qytetarëve të Kumanovës dhe së bashku vizituam shumë institucione. E të them të vërtetën, jam i impresionuar me atë që pash. Komuna e Kumanovës dhe ajo e Gjilanit janë tashmë komuna të binjakëzuara dhe sot kemi filluar implementimin e një projekti të fituar dhe do të vazhdojmë edhe me të tjerë. Këtë bashkëpunim mund ta ndjekin edhe komunat e tjera, sepse me këto projekte jemi shembulli një partneriteti të dyanshëm. E falenderoj kryetarin në komunës, ekipin e ti dhe qytetarët e Gjilanit për pritjen e ngrohtë që na bën dhe i ftoj të jenë mysafirët të anë të nderuar në momentin e parë që ju jepet mundësia.
Ndërkaq të dy palët thanë se së shpejti do të hapet edhe kufiri Stančić Bellanoc, që është një shkurtim i vajtje ardhjes së qytetarëve të Gjilanit dhe pjesës së Ana Moravës me komunat e Maqedonisë. Për ndryshe, komuna e Gjilanit dhe ajo e Kumanovës tashmë janë pjesë e projekteve të bashkëpunimit ndërkufitar, projekte këto të fituara nga Komisioni Europian.